Aktorja spanjolle Penelope Cruz është e njohur për rolet në filmat të tjilë si Vanilla Sky, Blow, Nine dhe rolin e saj në filmin Vicky Cristina Barcelona, ku fitoi dëshmimin Oscar. Lindur në Spanjë në vitin 1974, aktorja Penelope Cruz studioi balet klasik kur ishte ende e vogël dhe më vonë u zhvendos në Hollywood për të ndjekur ëndrrën e aktrimit. Ajo shumë shpejt luajti disa role për Kramet Demon dhe Tom Cruise. Ajo fitoi Oscar duke u bërë aktorja e parë spanjolle që fiton një shpim Oscar për rolin e saj në filmin Vicky Cristina Barcelona 2008. Cruz u martua me aktorin spanjoll Javier Bardem, aktor të cilin ajo e kishte partner në filmin më të suksesshëm për karrierën e saj. Filmat në Hollywood, në moshën 25 vjeçare, Cruz mori vendimin e guximshëm për të zhvendosur në Hollywood. Me karrierën e saj gjithnjë në rritje, ajo luajti një rol fantastik në filmin Woman on Top 2000. Në të njëjtin vit, ajo luajti rolin protagonist në romancën e Billy Bob Thornton, Where Are All the Pretty Horses. Filmi i rallës si Cruz, Abre Los Ojos, rrëmbeu vëmendjen e regjisorit Cameron Crowe dhe ikonës së filmit Tom Cruise. I impresionuar nga skenari dhe aktorja, Cruise mori Cruz për të risjellë në kinemat butërore filmin klasik amerikan Vanilla Sky 2001. Filmi ndihmoi Cruz të rriste imazhin e saj në kineman amerikane dhe lidhja supozuar me saj dhe Cruise e vuri atë në titujt kryesor të shtypit amerikan të kohës. Cruz vazhdoi më tej duke provuar aftësitë e saj të aktrimit. Ajo po kërkonte ta vendoste veten në mesin aktorëve ikon në Hollywood dhe nisi këtë rrugtim në filmin ku luajti bashkë me Johnny Depp, Blow. Po në atë vit, ajo u shfaq në filmin Mandurin nga Captain Corelli. Ajo u nominua për shmimin aktorja më e mirë nga Festivali Europian i Filmit. Në vitin 2005, Cruz u shfaq në Sahara në një komedi aventur. Ajo u përfol për një lidhje mes Matthew McConaughey, i cili ishte partneri i saj në film, por çifti u nda shpejt për shkak të impenjimeve profesionale. Cruz u rikthye në filma spanjoll, Bandidas 2006, ishte filmi i rallës ku ajo luajti me mikeshën e saj Salma Hayek. Po atë vit, ajo luajti në filmin Volver, një film tjetër të regjisorit Almodovar, për rolin në Volver, të cilin Almodovar e kishte rezervuar posaçërisht për të, ajo u nominuar për shpimin Oscar si aktorja më e mirë. Një vit më vonë, Cruz fitoi shpimin Oscar të parë aktorja më e mirë në rolin mbështetës për filmin e Woody Allen, Vicky Cristina Barcelona 2008. Cruz u ribashkua me Almodovar një vit më vonë për filmin Los Abrazos Rotos 2009 dhe në të njëjtin vit ajo luajti rol mbështetës në filmin Nine së bashku me Daniel Day-Lewis. Cruz luajti Carlën, gruan e një regjisori italian, Daniel Day-Lewis, dhe për këtë portretizim Cruz mori nominimin e rallës për Oscar. Cruz vejoi në filmin Sex and the City 2010. Dhe në vitin 2011 ajo u ribashkua me Johnny Depp në filmin Pirates of Caribbean. On Stranger Tides, ajo u ribashkua me Woody Allen në vitin 2012 në filmin The Room with Love. Në vitin 2013, Cruz punoi me Pedro Almodovar përsëri në filmin I Am So Excited. Gjatë kësaj kohe ajo gjithashtu luajti rol më serioz. Dhe në vitin 2015, ajo luajti rolin protagonist në filmin spanjoll Mama, në filmin në të cilin ajo ishte dhe producente. Në vitin 2016, ajo luajti rolin e një agjente sekrete në filmin Zoolander 2 dhe në 2017 rolin e ikonës së modës Donatella Versace në pjesën e dytë të filmit të Ryan Murphy me titull Association of Gianni Versace.